Një histori ndjekim drejt për drejt. Edhe ramën e qeverisë korruptuar, nuk do të kishim të korrupsion galopant, nuk do të kishte nevojë që të kishim spakun. Spaku ka lindur si nevojë për luftuar këtë nivel gjigant të korrupsionit dhe për të dhënë fund kulturës së pandëshkueshmërisë që shoqëron korrupsionin. Ndaj përsërisht thirrjen për çdo faktor politik, por përmes medias sot edhe për faktorët e tjerë, për të forcuar një front të përbashkët me të gjithë njerëzit e ndershëm të këtij vendi që kërkojnë drejtësi dhe një të ardhmë më të mirë për veten e tyre dhe familjet e tyre. Vlerësoj punën e jashtëzakonshme që po zhvillohet nga segmentet e caktuara jo politike të organizatave jo qeveritare dhe i bëj thirrje atyre si dhe donatorëve të huaj të mos rreshtin për asnjë çast mbështetjen për përpjekjet antikorrupsion të medias, të organizatave jo qeveritare dhe natyrisht e mbi të gjitha të strukturës së posaçme antikorrupsion. Siç paralajmërova para disa ditësh, Partia Demokratike ka bërë gati dhe do të dorëzoj në Parlamentin e Shqipërisë amendamente për të mbështetur SPAK-un në misionin që ka marrë përsipër. Dy amendamente të propozuara kanë përfunduar pas një pune të kujdesshme dhe rigoroze të ekipit ton juridik. I pari ka të bëjë me dispozita ligjore të cilat ndihmojnë në fuqizimin strukturor të SPAK-ut. Dhe amendamenti dytë ka të bëjë me ndryshime të kodit të procedurës penale me qëllim mbushjen sipas standardeve europiane të vakumit ligjor në raport me ekzekutimin e vendimeve të huaja penale, si dhe kompetencat e GKKO-s në lidhje me njohjen e vendimeve të huaja penale. Të dyja këto ndërhyrje që propozohen kanë për qëllim të përmirësojnë kapacitetet e SPAK-ut, t'i rrisin ato me efekt drejt për drejt goditjen e korrupsionit qeveritar dhe krimit organizuar, dhe në këtë mënyrë për t'i shërbyer një qëllimi, do të jetë një prioritet i mbarkombëtar, siç është lufta kundër korrupsionit. Për t'i shpjeguar në detaje para se të kaloj fjalën tek ju për pyetje përgjigje, do t'i jap fjalën dy zotrive që kam krah, sekretarit për reformën elektorale zotit Kthupi dhe sekretarit ligjor zotit Sefa, të cilët secili prej tyre do të shpjegojë njërin nga amendamentet për cilat ka udhëhequr punën me grupin përgatitës.